Është e treta herë. Kam kandiduar në 2013. Në 2021 isha i teti në listën e koalicionit djathtë. Tani jam i pesti, e treta vërtet. Unë kam kauzën time. Unë jam formuar për administrim publik. Në administrim publik, kur ishte administrim total, sepse kam marrë shkollën para 19-s për ekonomisë plani. Kam bërë një master për administrim publik, kështu që është pasioni im administrim publik. Unë mendoj që jetojmë në një vend që Zoti ka dhënë shumë çka, pasuri natyrore e tjera, dhe jemi në këtë nivel të zhvillimit shoqëror, të demokracisë dhe të mirëqenies për defektet të administrimit publik. Ajo që në fjalë thjeshta quhet për mungesë të shtetit, funksionimit të shtetit.